Evropë, në fund të ndeshjeve. E një më pak e ka Pronikeli sot trajneri, Pronikeli 70. Gjatë Robert Ramani avancon përpara. Ramani nuk arrin ta ndalë askush aty. Razak pastimi prapa. E kërkon Berisha, kjo goditje shtylla. Ka kaluar vijën fundore, po duket se është gol i rregull. Shënon Jakub Lerin Morina me këtë arkim të lartë. Bujupi ka dalë, por nuk largohet rreziku. Kjo goditje Ilias Zylfiu arrin ta kaloj përpara, duka qenë krejtësisht. Edhe një herë tjetër momenti i golit. Nuk largon mirë aty Bujupi që e kotet Bruçin, e më pas bët një asistim ka jo të lovi për Zylfiun. Aliti ishtaj që luajti me kokë pa arritur që ta largoj rrezikun. 1-0 si do qoftë. Shënon skuadra vendose. 4 ta sot për Niklin. Arkimi është i lartë në shtyllën e parë. Goditja me kokë, 1-1. Barazon Ferronikeli 74. E shojmë edhe njërë tjetër. Arkimi perfekt i Berishës. Kjo është goditja e Avdylit. Kishte duket edhe një devim nga Solomon. Shojmë edhe njërë tjetër. Jo, është goditja e Avdylit. Sakt në fundin e rjetës. Për start i pjesës të dytë nga skuadra e Çengiz Reçip. Shabani për para. Bardhoku me së dy kundërshtarve. Bardhoku avancon për para. Goditja e tum Bardhokut. Shumë e rastej Santos. O Samir drejt Iron Junior. Kjo mund jetë një aksion i rrezikshëm i Dukaçinit. Vitor Hugo futet në zonë. Hugo e kërkon Marshley. Goditja bu jupi e pret. Fantastik. Amrush. Iron Junior. Pasimi drejt Sylës, ja mundësia i lirë Syla, jashtë, ishte në fakere e tonë Syla kë. Qëfarëmës, dhe nuk ka komo, Bardha jeti e mbyllë, 1-1, nuk ka fitues në klinë, Dukaçini, Ferronikeli 7.